Asfalti u ka shkuar pranë dyerve të shtëpive. Për këtë kanë dalë ta përshëndesin kryetarin e bashkisë Lulzim Basha. Muja Ulqinaku është një tjetër rrugë me standarde që i shtohet Tiranës. Ajo i shërben 1500 qytetarve dhe letëson lëvizjen e automjeteve duke lidhur rrugën e Gavajës me Myslim Shyrin. Rehabilitimi i saj ka kushtuar bashkisë 17.7 milion lekë. Pas kësaj, një tjetër segment paralel do t'i nështrohet rekonstruksionit, rruga Himkolli. Në total, në këtë lagje, që është në zemra Tiranës, ne po përfundojmë 5 rrugë të rëndësishme, të cilat faktikisht janë lënë pas dore për një kohë shumë gjatë dhe janë kthyer për një kohë shumë gjatë, jo vetëm në një vuajtje të vërtetë për automobilistët dhe për këmbësorët, por edhe në një problem të vazhdueshëm për banorët për shkak të mungesës infrastrukturës nëntoksore. Ndërsa me realizimin e planit urban, kjo zonë pritet të ketë më tepër mundësi zhvillimi.